Dy vëllezër janë ekzekutuar me armëzjarri për motive xhelozie në Devoll, ndërsa vëlla i tyre më i vogël është plagosur rënd. Autori është identifikuar si një 45 vjeçar nga Thumana e Fushkrujës dhe po kërkohet nga policia. Kryeministri Berisha i bëri apel kryetarit të opozitës që t'i bindet apelit të ndërkombëtarëve për të ndërprerë bojkotin, duke ngritur një komision hetimor parlamentar për zgjedhjet, por jo që të hapë kutitë e votimit. Ndërkohë, Edi Rama ka refuzuar sërish apelin e ndërkombëtarëve dhe të kreut të majorancës, duke kushtëzuar hyrje në kuvend me hapjen e kutive të votimit. Rama pranoi ndërkohë ftesën e Berishës për dialog. Përfaqësuesi i Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve thotë se nuk ka asnjë pengesë kushtetuese për zëvendësimin e mandateve të deputetëve që do të shkelin afatet ligjore të hyrjes në kuvend. Sipas një azi Kosovrastit, votimi për këtë merret me shumicë të thjeshtë anëtarëve 4-3. Austriakët vlerësojnë se Shqipëria ka kryer progres të dukshëm sa i takon plotësimit të kushteve për heqjen e vizave me vendet e hapësirës Schengen. Garancia u dha në Vienë gjatë një takimi të ministrit Basha me homologën e tij. Humbja e djeshme e Juventusit dhe Interit në ndeshjen për Kupën e Italisë ka sjell shkarkimin e trajnerit Ferrara. Presidenti i klubit Bardezi ka caktuar në këtë post Alberto Zaccheronin. Me mbrëma të nderuar teleshikues, juroj mirëseardhjen në edicionin qendror të lajmeve në televizionin Kombëtar Klan. Një ngjarje rëndë ka shënuar këtë premte të 29 janarit. Ajo ka ndodhur në Videohof të Devollit, ku dy vëllezër përkatësisht 23 dhe 28 vjeç janë vrarë me armëzjarri nga një 45 vjeçar. Autori është Besnik Karaj. Ai ka plagosur edhe vllajin e vogël, ai është në gjendje të rëndë për jetën. Dyshohet se motivet e kësaj masakre janë lidhen me xhelozinë. Detajet i sjell kronika. Fshati Videohov, pak kilometra larg Devollit, ka përjetuar një masakër të vërtet. Dy të vdekur dhe një i plagosur, që të tre vëllezër. Është bilanci një ngjarje tragjike të ndodhur rreth orës 14. Autori i saj është Besim Karaj, 45 vjeç, nga Thumana e Fushkrujës, i cili ka qelluar me breshëri automatiku ndaj tre vëllezërve Mulliri, duke u marrë jetën 12-të mëdhenjve. Viktimat janë Taulante Gjilian Mulliri, 23 dhe 28 vjeç. Vëlla i tyre më i vogël, 18 vjeçari Eldi, ka marrë plagë të rënda dhe po kurohet në spitalin ushtarak në gjendje të rëndë shëndetësore. Motivi i kësaj masakre dyshohet dhe jetë xhelozia. Në fshat flitet për një marrëdhënie të njërit prej dy viktimave me bashkëshorten e vrasësit, çka mbetet edhe pista kryesore e hetimit. Dëshmitë e banorëve që kanë parë aktin kriminal flasin për një vrasje me paramendim. Kishë një automatik të shkurtër. Edhe, erdi gjande dhe rrasë në ta dy shkuën dojnë i mbrenda. Ishë një vogët vetë me djanë temë në shkolla, vitë në tretë gjimnasë. Ate e shtyu njëra i këshu. Do të nëzë deshte vrasë ata. Pikësynimin e kishë mata. I marë, i vrasë të këtë. Po ishte problemi apur i këtyre. Qeshqen, e dinin të arë, pëndoqë. Pas kësaj masakre, Besim Karaj ka qelluar në ajër disa herë, duke terrorizuar fshatin. Ai ka mundur të largohet qetësisht në një pyll ngjitur me Videohovën. Forca të shumta policie dhe një grup i Reneas janë vënë menjëherë në kërkim të tij. Por mjegulla e dendur e më pas rënja e natës e kanë vështirësuar ndjekjen. Dyshohet se Karaj i është afruar kufirit me Greqinë dhe mësohet se policia shqiptare ka kërkuar ndihmën e policisë greke. Të rinjtë të mbetur viktima të kësaj ngjarje janë fëmijët e Liliana Mullirit, gruas që 7 vjet më parë vrau dhe hodhi në pus nipin e një bashkëfshatari, me të cilin kishte patur marrëdhënie intime. Kryeministri Berisha i bëri sot apel kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama që t'i bindet thirrjes së ndërkombëtarëve, të cilët në unison kërkojnë që Partia Socialiste të ndërpresë bojkotin, të hyjë në kuvend për të hetuar zgjedhjet e 28 qershorit. Sot në një komunikim me mediat, kreu ekzekutivit u shpreh se një ditë pas miratimit me unanimitet të plotë të rezolutës së Këshillit të Evropës, majoranca është e gatshme të ngrejë komisionin hetimor parlamentar, por në agjendën e tij, ashtu siç e kërkon Këshilli i Evropës, nuk do të përfshihet hapja e kutive të votimit. Nga ana tjetër, Berisha ka shtuar se është i gatshëm të negocojë me KD, që bind Partinë Socialiste të respektojë kushtetutën.
Konferencën përshtyp, kryeministri Sali Berisha e filloi menjëherë me një apel publik drejtuar kryetarit të Partisë Socialiste të fusë në kuvend grupin e deputetëve. Thirrje kjo që sikundër tha kryeministri, respekton edhe frymën e rezolutës së miratuar një ditë më parë në Këshillin e Europës. E garantoj se ky akt do të shoqërohet me ngritjen e menjëhershme të komisionit hetimor parlamentar për të hetuar me seriozitetin më të madh të gjitha pretendimet e Zotit Rama përveç natyrisht çështjeve të gjykuara, të cilat në asnjë rrethan nuk mund të jenë objekt shqyrtimi politik. Këtu kryeministri kujtoi amendamentin 5 që u bashkangjit rezolutës, që flet për hetim parlamentar njëkohësisht kushtetues të zgjedhjeve. Berisha tha se në këtë mënyrë ndërkombëtarët përjashtuan hetimin politik të zgjedhjeve. U bë me të vetmin qëllim absolutisht jo për të zhvlerësuar rezolutën, jo dhe jo, përkundrazi. U bë për të forcuar rezolutën, sepse në rast se do lihej shpreha komision për të hetuar zgjedhjet, njëra palë mund thoshte se kjo i përfshin të gjitha. Jo, nuk mund t'i përfshi, ka një kufi, ka një limit. Dhe këto limite i ka përcaktuar kushtetuta, gjykata kushtetuese e vendit. Duke përsëritur apelin drejtuar kryetarit të Partisë Socialiste, kryeministri i sugjeroi Edi Ramës të dëgjojë rekomandimet e miqve të tij ndërkombëtar, të cilët gjithashtu janë shprehur kundër bojkotit si qëndrim antidemokratik. Ata që qartësisht kanë faktuar veten si miq të palkundur të Partisë Socialiste, qoftë në Bruksel, qoftë në Strasburg, të cilët absolutisht e bëjnë thirrjen vetëm e vetëm në respekt të shtetit ligjor, se është bërë universalisht e qartë se bojkoti nuk mund të pranohet. Fton jo unë, e fton e gjithë Europa, por që atë e ftesë në ka nga miqtë më të mirë të Partisë Socialiste në Europë. Unë nuk mund ta marr atë qëndrim të djeshëm, s'dua ta komentoj. Pa i tingëllonte si një lloj karshilleku kur të gjitha thirrjet ishin që ktheu në parlament, që bojkoti është antidemokratik, që bojkoti është i papranueshëm, ky doli tha të vazhdojmë bojkotin. Në emër të një marrëveshje politike, kryeministri tha se është i hapur të pranoj këdo për të negociuar me spalve, por atë çfarë theksoi si fakt është bashkimi në një mendje ndërkombëtarve apo dhe presidentit Republikës Bamir Topi në qëndrimin kundër hetimit politik të zgjedhjeve, si akt që dëmton parimet kushtetuese. Unë Sali Berisha nuk refuzoj asnjëri. Unë kam një interes atë të vendit. Nëse presidenti Republikës e gjykon se mund të bindë Partinë Socialiste, Zotin Rama, për të përshtatur me rregullat themelore të shtetit ligjor që janë respektimi i vendimit të gjykatave, unë e mirëpres pa asnjë hezitim. Jo të prezencip të cilit do. Unë kam dëgjuar presidentin të deklaroj jo njërë por njërë të përsëritur se si kryetari i Këshillit Lartë Drejtësisë ai nuk mund të konceptoj që të merret me vendimet e gjykatave. Mungesa e një marrëveshje politike deri në 4 mars, kur përfundon afati kushtetues për vlefshmërinë e mandateve të deputetëve, bazuar në nenin 71, nuk duket se do të jetë pengesë për ligjin themelor dhe zbatimin e tij nga institucionet. Mbi këtë çështje, Berisha dha këtë argument. Kushtetuta e vendit nuk mund mbetet kur peng e bojkotit. Nenet e saj me datën 4 mars janë të gjithfuqishme. Mosbërja e betimit është përcaktuar në kushtetutën e vendit si një kusht i pavarur për të humbur mandatin. Mosparaqitja 6 muaj rjesht është përcaktuar si kusht për të mbrojtur parlamentin. Tu nuk është shumica që vendos. Këtu është Zoti Rama që vendos për t'ja djegë mandatin ose jo atyre 64 deputetëve. Këtu kryeministri komentoi atë çfarë qarkullon si opsion për mosdjegjet mandateve, futja dhe dalja sërish nga kuvendi e liqëvënësve socialistë. Por do ishte një absurditet madhor kjo. Çfarë do thoshte si kam thënë? Edhe martohem, edhe smartohem. Edhe shkoj një natë nuse, edhe dal të nesër. Vjen i vetën te pozit tani. Nuk martohem, po një natë po shkoj nuse. Gjatë gjithë konferencës përshtyp, kryeministri Sali Berisha artikuloi disa herë apelin drejtuar opozitës për hyrje në kuvend, duke i ofruar asaj zërin kryesor në bërjen e reformës zgjedhore. Por Edi Rama do të vijoj të qëndroj në rrugë. Në këtë mënyrë, kreu socialist ka refuzuar apelin e ndërkombëtarve dhe të kreut të majorancës, duke kushtëzuar hyrje në kuvend me hapjen e kutive të votimit. Nga anë tjetër, kreu socialiste ka pranuar ftesën e Berishës për dialog,
por ka shtuar se kërkesa e tij për hapjen e kutive të votimit nuk del mbi gjykatat. Socialistët do të jenë në rrugë duke protestuar dhe jo në sallën e kuvendit, siç kërkoi një ditë më parë Asambleja e Këshillit të Evropës me anën e rezolutës që mori shumicën e votave të eurodeputetëve. Edi Rama ka deklaruar se fundi i bojkotit vendoset vetëm nga Sali Berisha. Jemi të bindur se bojkoti është e vetmja gjë që mund të bëjmë për të mirën e vendit në kushtet kur parlamenti është i uzurpuar. Ne sot e gjithë ditën kemi vetëm një rrugë, nuk kemi dy. O të garantojmë lirinë dhe ndeshmërinë e zgjedhjeve në këtë vend, duke garantuar që çka ndodhi të mos përsëritet më kurrë, o të largojmë qeverinë përmes protestave demokratike. Për Edi Ramën, hetimi parlamentar i zgjedhjeve të 28 qershorit mund bëhet vetëm me hapjen e kutive, dhe këtë sipas tij e parashikon dhe rezoluta e Këshillit të Evropës për Shqipërinë. Por i pyetur nga televizioni Klan se kush janë institucionet ndërkombëtare apo personalitetet të veçantë që gjatë tyre 5 muajve bojkot të Partisë Socialiste kanë artikuluar se hapja e kutive nënkupton transparencën e zgjedhjeve, Rama ka dhënë për mediat se rinë radhës të telenovelës që ai ka nisur të luajë pas humbjes në zgjedhjet e 28 qershorit. Zoti Rama deklaroi se do të pranoi presidentin Topi si negociator dhe do të ulet në çdo tryezë të iniciuar nga kreu i Republikës. Ndërkohë që ky fundit është deklaruar kundër hapjes së kutive pasi një vendimet e pushtetit të gjyqësorit. Por i pyetur nga Klan për një reagim mbi këtë fakt, Rama ripërsëriti vetveten. Jemi të gatshëm për dialog në çdo moment. Ju do të thonë që do të ulet një tryezë me presidentin Topi, si ne pranoni si negociator. Por vetë Zoti Topi ka deklaruar se nuk është për hapjen e kutive. Falasandaj. Që më ka fituar konferenca ishte për demokraci, po kjo është mungesë e pjesëtor demokracinë si përgjigjesh pyetjes dhe pëse në tonë së në fërë të pare? Mund të përsejës të të vetë marit për shqipë? Juve bëni të gjitha pyetjet që të shironi, unë ja përgjigjen që mendoj. Dhe të fajt e mija për Sandrin mbeten të sinqerta dhe të përsëritura në të gjitha rastet që ju do të pyesni. Nuk besoj. E ndërkohë, një ditë pas miratimit të rezolutës së Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, Presidenti i Republikës Bamir Topi ka zhvilluar një takim me ambasadorin spanjoll, të akredituar në vendin tonë zotin Manuel Montobio de Balance, me cilësinë e presidencës së radhës së Bashkimit Evropian dhe përfaqësuesin e delegacionit të Komisionit Evropian në Tiranë Luigi Bruza. Dy diplomatët e lartë i shprehen kryetarit të shtetit qëndrimin e Bashkimit Evropian mbi situatën aktuale politike në Shqipëri dhe komentuan rekomandimet e rezolutës. Presidenti tha se ndjek me vëmendje situatën pasqyrore, mirëpret të gjitha përpjekjet serioze për të kontribuar në përmirësimin e klimës politike dhe në rivendosjen e dialogut parlamentar. E ndërsa një pjesë e deputetëve të Partisë Socialiste kanë deklaruar se janë të gatshëm të thyen bojkotin ndaj kuvendit të Shqipërisë imponuar nga kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, profesorësi i Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ka deklaruar se nuk ekziston asnjë pengesë kushtetuese për zëvendësimin e deputetëve, të cilët kanë shkelur afatet e tyre të hyrjes në parlamentin shqiptar. Zoti Njasi Kosovrasti për Klan ka shpjeguar se votimi në këtë rast bëhet me shumicë të thjeshtë, 4-3. Përfaqësuesi politik i Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Njazi Kosovrasti mshon argumentimin se vendimmarrja për zëvendësimin e mandateve nga institucioni kryesor përgjegjës për zgjedhjet bëhet me shumicë të thjeshtë. Neni 24 i Kodit Zgjedhor e ka përjashtuar këtë vendimmarrje prej atyre që kërkojnë votën e 5 anëtarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ligjvënësi ka bërë shumë kujdes, thot me 5 vota shpërndarja e mandateve sipas asaj që thuhet në neni 162, 163 dhe 166.3. Po të ndjekim me kujdes, nuk e përmend neni 164, i cili është neni që ka të bëjmë me ndërprerjen dhe zëvëndësimin e mandateve. Ka i pikë tjetër në vijim të neni 24 që thotë që në rastet e tjera, vendimet merren me shumicë të thjeshtë vota, siç është rasti edhe në 164. Kështu Kodi Zgjedhor ka konsideruar me rëndësi proceset të tilla si përllogaritja e mandateve për çdo zonë zgjedhore, ndarja e mandateve brenda koalicionit, si dhe ndarja e mandateve të këshillave vendore në bazë të sistemit proporcional parashikuar nga nenet 162, 163 dhe 166.3, duke përjashtuar nenin 164 nga vendimarrja me 5 vota.
Neni 164 flet për ndërprerje dhe zëvendësi mandatesh, por si pas Kosovrastit, Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve bën vetëm zëvendësimin e mandatit të deputetit. Ndërprerje e mandatit nuk është punë e Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve. Ndërprerje e mandatit e bën kuvendi. Bështetur në nenin 71 të kushtetutës, ku janë raset kur tregohet se kur ndërpritet mandati i deputetit, këtë konstatim e bën kuvendi. Në një seancë merr vendimin për ndërprerjen e mandateve dhe në këto kushte kuvendi i drejtohet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kosovrasi thotë se nuk ekziston asnjë ngërç kushtetues që të mund të pengoj kuvendin dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të marrin vendim për ndërprerje dhe zëvendësim të mandateve të deputetëve. Austria ka vlerësuar se Shqipëria ka bërë progres të dukshëm në plotësimin e kushteve për heqjen e vizave me hapësirën në Schengen. Gjetë një takimi që ministri Brendshëm Lulzim Basha ka zhvilluar me homologën e tij austriake, zonja Fekter ka theksuar se shqiptarët do të lëvizin shumë shpejt pa vizë në Europë. Austria mbështet Shqipërinë për liberalizimin e vizave dhe rrugën e saj për integrim në Bashkimin Evropian. Konfirmimi u bë gjatë një takimi që pati në Vjenë ministri i Brendshëm Basha me homologën e tij austriake Maria Fekter. Shqipëria ka bërë përparime në plotësimin e kushteve për heqjen e vizave. Ekipet e ekspertëve janë të bindur dhe kanë vlerësuar suksesin e vendit tuaj lidhur me sigurinë e dokumentave, konkretisht në procesin e pajisjes së qytetarëve me pasaporta biometrike. Unë jam e bindur se ky sukses i arritur do të vlerësohet dhe shqiptarët do të lëvizin shumë shpejt pa viza. Unë jam i bindur se puna që ne kemi bërë dhe që do të verifikohet nga ekspertët në muajin shkurt do të rezultojë në një vlerësim pozitiv të Komisionit Evropian. Ajo që kanë kërkuar në mënyrë të veçantë është menjëherë pas paraqitjes së opinionit pozitiv nga Komisioni, Këshilli i Ministrëve ta shfrytëzoi atë pa humbur kohë dhe Ministra e Brendshme e Austrisë më siguroi për mbështetjen e plotë të saj dhe të Austrisë, mbështetje e cila ka qenë e gjithashme në procesin e liberalizimit të vizave, siç është e gjithashme në procesin e integrimit evropian të vendit. Ministri Basha informoi homologën austriake Fekter edhe mbi instalimin dhe funksionimin në të gjitha pikat e kalimit kufitar në Shqipëri të një sistemi modern të unifikuar dhe të ndërlidhur me qendrat kombëtare dhe ndërkombëtare të analizës së informacionit kriminal. Gjatë takimit Basha dhe Fekter diskutuan edhe për bashkëpunim dypalësh në luftën kundër krimit të organizuar. Ministri Basha ka nënshkruar një memorandum mirëkuptimi për forcimin e bashkëpunimit në fushën e sigurisë së brendshme si dhe një marrëveshje për ndihmën e ndërsjellë në rast të katastrofave dhe fatkeqësive të mëdha. Kryeministri Berisha garantoi sot se qeveria shqiptare do të respektojë çdo verdikt të gjykatave, dhe ato nuk diskutohen, pavarësisht nëse pëlqejnë ose jo prej palëve. Kryeministri ka bërë këtë koment pas një pyetje në një komunikim me mediat lidhur me anulimin e projekt marrëveshjes midis Greqisë dhe Shqipërisë për kufirin detar, duke shtuar se gjithsesi ajo do të ecë përpara. Vendimi i gjykatës nuk mund të diskutohet. Nuk mund të pëlqejnë s'të pëlqejnë, ai do pranohet. Kjo e para njëherë. E dyta, do të autorizohet me njëherë grupi për të njësë punën dhe Shqipëria dhe Greqia do të kenë marrëveshjen. Ligjitetet është zbatuar me korrektesën më të madhe, por provohet për zdyti vërtetësia e kësaj që gjykata ka vendosur. Pra, vendimi i gjykatës nuk mund të diskutohet zbatimit. Të pëlqenë, së të pëlqenë, ai do zbatohet. Marrëveshja me Greqinë do ecë përpara. Ndërkohë, një informacion i orës së fundit, zëvendës kryeministri, një herë zi ministri jashtëm Ilir Meta ka dhënë një intervistë për Jetën BBC në cilën ai ka folur për rrëzimin e projekt marrëveshjes midis Shqipërisë dhe Greqisë për caktimin e kufive detar. Zëvendës kryeministri tha se rrëzimi projekt marrëveshjes për kufi detar mes Shqipërisë e Greqisë nga ana e gjykatës kushtetuese nuk do të synojë as pak të ardhmen e marrëdhënieve midis dy vendeve. Zoti Meta shtoi se ndjej keqardhur për atë që ai e cilsoi instrumentalizim të kësaj çështje për qëllime krejtësisht të ngushta politike. Këto komente shefi i diplomacisë shqiptare i bëri pas takimit me ministrin alternat grek të punëve të jashtme Dimitris Drucas gjatë konferencës ndërkombëtare për Afganistanin në Londër. Të gjitha këto deklarata janë bërë në një intervistë për BBC në Shqip.
Përsëri në fokus të informacioneve tona do të kemi një problematikë që ngrem her pas here, përbën një shqetësim të madh qytetarë e përpos rrezikon jetën e drejtuesve të makinave, por edhe të udhëtarëve. Bëhet fjalë për ndriçimin e rrugës që nga Zogu i Zi që vijon më pas me autostradën Tiranë-Durrës. Në lidhje me këtë fakt, sot kanë folur ministri i transporteve dhe përfaqësues të bashkisë që janë përgjegjës për këtë anomali, e cila krijon jo pak herë kaos në trafik. Ministria e Transporteve ka deklaruar se do të marrë me njëherë masa për rikthimin për të disatën herë të ndriçimit të autostradës Tiranë-Durrës, e cila për disa ditë me radhë ka qenë në fokus të kronikave tona. Sipas kreut të këtij dikasteri Sokol Oldashi, problemet e herpashershme me linjën elektrike kanë shkaktuar edhe mungesën e energjisë në një pjesë të konsiderueshme të segmentit. Nuk kanë detyrim për të ndryshuar superstradën, vetëm vend në botë që i ka autostradë ndryshuar është Belgjika. Gjithë vendet e tjera, Gjermania, Italia, Franca e kanë autostradë pa ndryshuar. Ne kemi përfunduar sistemin e ndryshimit nga Tirana deri në Vlorë. Dhe problemi që krijohet aty është i vazhdueshëm për shkak të dëmtimeve që bëhen linjën elektrike. Riparojmë, dëmtohet. Si do të veprojmë, ministria? Do ta riparojmë prapë. Prej disa kohësh aksi nga rreth rrotullimi i Zogut të Zi të kryeqytetit deri në mbikalimin e Rinasit në superstradën Tiranë-Durrës ka qenë totalisht i pandriçuar. Si pasojë e mos funksionimit të shtyllave elektrike mbi trafik ndarëse, segmenti është kthyer në një burim aksidentesh, si dhe ka krijuar probleme në qarkullimin e automjeteve. Sakaq edhe bashkia e kryeqytetit ka njoftuar se do të fillojë punën për verifikimin dhe rikthimin e energjisë në hyrje të superstradës. Do të flasim tani për motin e keq që ka prekur kryesisht qarkun e Dibrës, ai ka vijuar edhe gjatë natës së brëndshme, ka patur rreshtje të dëndura dëbore që kanë çuar trashësinë deri në 45 cm në qytetin e Peshkopisë dhe Bulqizës, ndërsa në komunat të thella si Lura, Kalaja e Dodës, Tërbleva dhe Xhibri mbi 60 cm. Aktualisht rruga nacionale është e kalueshme edhe pas Zinxhir, ndërsa po punohet për hapjen e rrugëve Peshkopi-Kukës dhe Peshkopi-Librasht. Edhe rajoni Korçës prej 48 orësh vijon të mbetet i përfshirë nga moti i keq dhe rreshtjet e dendura të dëborës, të cilat kanë krijuar edhe probleme për qarkullimin e mjeteve. Sipas shtabit të emergjencave civile të prefekturës, të gjitha rrugët nacionale që lidhin Korçën me Qafthanën, Kapshticën dhe Ersekën janë të hapura, por në segmente të veçanta është i detyruar përdorimi i zinxhirëve. Më problematike paraqitet aksi Korçë-Kapshticë në segmentin Zemblak-Cangonjë, ku lëvizja e mjeteve bëhet vetëm me zinxhir, si dhe në rrugën e Liçenasit. Në mbledhjen e parë të task forces për shëndetësinë, kryeministri i vendit Seli Berisha ka kërkuar konkretizimin e hapave të ndërmarrë gjërmëtash. Këtë, por edhe të tjera informacione nga jeta sociale në vend, ju ftoj të ndiqni në vijim të përgatitura nga Bruna Cami. Reforma në sistemin shëndetësor duhet të konkretizohet sa më shpejt. Ka qenë kjo kërkesa e kryeministrit Berisha në mbledhjen e parë të task forces për reformën në shëndetësi për këtë vit, ku merrin pjesë anëtarë të kabinetit qeveritar dhe drejtuese specialistë të shëndetësisë. Duke vlerësuar hapat e deritanishëm në këtë drejtim, kreu i qeverisë kërkoi finalizimin e tyre dhe theksoi se shëndetësia mbetet përparësi absolute e qeverisë që ai drejton. Ndër pikat kryesore të reformës në shëndetësi, kryeministri përmendi digitalizimin e sistemit dhe përcaktimin e kontratave për mjekët. Trajtimi i ujit të ndotur si një nga praktikat moderne ka filluar të gjejë zbatime edhe në vendin tonë. Në bashkëpunim me qeverinë gjermane, Ministria e Transportit inauguroi implantin e parë shkencor në fshatin Sos të trajtimit të ujit të ndotur urban me qëllim ripërdorimin e tij. Në fjalën për shëndetësi, Ministri i Transporteve Sokol Oldashi ritheksoi nevojën e projekteve të tilla jo vetëm për zonat urbane, por edhe më gjerë. Të pranishëm në inaugurim ishin edhe Ministri i Mjedisit Fatmir Mediu, si dhe ambasadori gjerman i cili shprehu mbështetjen e qeverisë gjermane në projekte të tilla. Situata mjedisore në Shqipëri po shkon drejt përmirësimit. Ky është konkluzioni i nxjerrë nëpërmjet raportit të monitorimit Indeksi i performancës mjedisore, i përpiluar nga ekspertë Universitetit të Yale dhe Columbia's në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në raportin paraprak të paraqitur në Forumin Botëror Ekonomik në Davos, në bazë të vlerësimeve nga 163 shtete, Shqipëria renditet e 23-ta me 71.4 pik nga 100 të mundshme, vendin e parë në këtë indeks e zë Islanda. Pavarësisht efekteve që kriza ekonomike globale pati edhe në Shqipëri, gjatë vitit kaluar në vendin tonë janë çelur mira biznese të reja. Shumica e tyre, sipas Qendrës Kombëtare të Regjistrimit, lidhen me tregtinë.
Cila bizneseve të reja ka vijuar edhe gjatë vitit 2009. Sipas drejtorit të qendrës kombëtare të regjistrimit, megjithëse më e ulës se në 2008-ën, shifra regjistruar gjatë vitit të kaluar konsiderohet e kënaqshme. Në vitin 2008 u regjistruan pothuajse 18,000 biznese të reja. Kurse në vitin që shkoi 2009-ën, që ishte vit krize, siç thuhet, u regjistruan 13,240 biznese të reja. Kjo shifër është 75% e shifrës së bizneseve të reja të regjistruar në 2008. Sipas Kolës, rreth 70% e bizneseve të reja të regjistruara në 2009 i takojnë fushës së tregtisë, kryesisht biznesi i vogël. Rritja do të thonë se sipas tij ka njohur regjistrimi bizneseve me kapital të huaj, shifër rreth 4 herë më lart se në 2008. Sipas QKR-s, në total në të gjithë vendin numërohen rreth 130,000 biznese. Shqipëria dhe Malizi do të intensifikojnë bashkëpunimin mes tyre në projekte të ndryshme që lidhen kryesisht me çështjet e kufirit. Në një takim të zhvilluar sot në Tiranë mes ministrave të integrimit të dy vendeve, janë theksuar përpjekjet e përbashkëta në proceset integruese europiane. Ministri i Integrimit të Shqipërisë Malinda Bregu dhe homologja e saj nga Malizi, Gordana Djurović, zhvilluan sot një takim dhe një konferencë të përbashkët për shtyp për projektet e bashkëpunimit ndërkufitar mes Malit të Zi dhe Shqipërisë. Programet e bashkëpunimit kufitar, të cilat çdo vit nga viti 2007 i akordojnë vendeve tona më shumë se sa 1,5 milion euro në vit, pa 1.5 milion euro në vit, japin mundësi zonave që preken dhe që janë në kufi të dy vendeve për të zhvilluar, për të patur komunikime më të ndërsjellta të njerëzve, por njëkohësisht promovim të infrastrukturës, të turizmit apo të iniciativave të tjera mjedisore. Kemi rënë dakord të shkojmë në fazën e dytë të projekteve të përbashkëta. Malizia është i interesuar të bashkëpunoj posaçërisht me Shqipërinë, jo vetëm për shkaqet gjeografike. Bisedime kemi patur dhe rreth integrimit evropian. Kemi shkëmbyer mendime për mjedisin dhe për informimin, për gjithçka që janë të interesuara të dyja vendet. Ministria Bregu dhe ministra Djurović vlerësuan zhvillimet dhe momentet e mira thuajse të njëjta, në të cilat ndodhen dy vendet në rrugën e integrimit, kur ndërsa Malizia ka dorëzuar pyetësorin, Shqipëria është në përmbyllje të tij, si dhe uruan që ky proces të mbyllet sa më parë e sa më i suksesshëm për të dyja vendet. Ish kryeministri britanik Tony Blair ka dëshmuar në komisionin hetimor për luftën në Irak. Vëmendja e mediave ka qenë e jashtëzakonshme lidhur me deklaratat e tij. Në seancë ai ka mbrojtur me pasion vendimin për të futur në luftë krahas Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Irak. Ish kryeministri deklaroi se nuk ka bërë asnjëherë marrëveshje sekrete me ish presidentin Bush në lidhje me sulmet në Irak. Blair u pyet edhe për pretendimin se Saddam Husseini mund të përdorte armët e shkatrimit në masë. A i tha se Hussein kishte kapacitetet dhe synimin për të ndërtuar armë të shkatrimit në masë, megjithëse kjo nuk u vërtetua kurrë. Sipas tij, rezimi i Saddamit ka përmirësuar dhe shpëtuar jetët e shumë irakenëve. Kundërshtarët thonë se Blair i ka duar të lyera me gjakë dhe shumë prej tyre kanë protestuar para godinës ku po merrej në pyetje, duke kërkuar burgosjen e tij. Por çfarë ngjarje të tjera kanë shënuar ditën në zhvillimet kryesore në arenën ndërkombëtare? Ju ftoj të ndiqni përmbledhjen. Numri i të papunëve në vendet e Bashkimit Evropian ka arritur një rekord të ri. Sipas zyrës së statistikave Eurostat, në muajin dhjetor në 27 vendet anëtare të BE-s ishin rreth 23 milion persona pa punë. Kjo do të thotë 4.6 milion më shumë se një vit më parë. Kuotën më të lartë të papunësisë e ka Letonia me gati 23%. Giganti i automjeteve Toyota do të tërheqë nga tregu evropian 1.8 milion makina për shkak të problemeve në pedalin e gazit. Lajmi është bërë i ditur nga rjeti Bloomberg, që citon një komunikat të grupit japonez, i cili sqaron se tashmë është gjetur një zgjidhje për këtë çështje. Shefi i Bankës Qendrore Amerikane Ben Bernanke është konfirmuar në post nga Senati. Profesori i ekonomisë fitoi 70 vota pro dhe 30 kundër. Rizgjidhja e tij vjen në vazhdim e shumë kritikave ndaj politikës monetare të Fed, Bankës Federale të Rezervave dhe menaxhimit të krizës ekonomike, si nga ana e Republikanëve ashtu edhe nga ana e Demokratëve. Lideri i rrjetit terrorist Al-Qaeda Osama Bin Laden ka ftuar për bojkotim të dollarit dhe mallrave amerikane, duke akuzuar Shtetet e Bashkuara dhe vendet e tjera industrialiste se janë përgjegjëse për ngrohjen globale. Në mesazhin audio të transmetuar nga rrjeti Al Jazeera, krye terroristi deklaroi se rruga e vetme për të ndalur ndryshimet klimatike është frenimi i ekonomisë amerikane.
65 persona kanë gjetur vdekjen si pasojë rreshjeve të dendura që kanë përfshirë San Paulo në Brazil. Lajmi bëhet i ditur nga mediat vendase sipas së cilave rreshjet e shiut bien pa ndërprerje prej 37 ditësh. Një situatë e tillë nuk ishte parë që nga viti 1947. Rikthehemi në vend, në Tiranë, ku është përkujtuar 800 vjetori i lindjes së Haxhi Bektash Veliut, themelues i bektashizmit botëror. Ministri i Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, zoti Ferdinand Xhaferaj, u shpreh se qeveria shqiptare do të ndihmojë kryegjyshatën botërore me qendër në Tiranë në misionin e saj. U përkujtua sot në simpoziumin ndërkombëtar 800 vjetori lindjes së Haxhi Bektash Veliut, themelues i bektashizmit. Me këtë rast, Ministri i Kulturës, Ferdinand Xhaferaj, vuri theksin të kontributi kësaj feje në shoqërinë shqiptare. Unë mendoj që trashëgimia shpirtërore e Haxhi Bektash Veliut, mesazhet e tij të urtësisë, janë gjithmonë më të vlerësuara. Ne sot jemi mirënjohës bëpare Xhepit, i cili duke u zhvendosur në Amerikë dhe duke ngritur aty te qenë Detroitit, ndihmoi shumë që edhe në kohën, kur regjimi komunist ndaloi lirit fetare në vend, ne të ruanim traditën dhe kjo të qetë të kthej në qendër të bektashizmit botëror. Ministri Xhaferaj i tha se tashmë prej një muaji në Ministrinë e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve është hapur një sektor që do merret me diversitetin fetar në vend. Qeveria shqiptare do të vazhdojë të mbështesë, të lehtësojë punën e kryeqyshatës botërore për të lehtësuar edhe praktikat e saj dhe bashkëpunimin e saj me të gjitha bashkësitë fetare të bektashinjve ku do të janë në botë. Po kështu ai theksoi se qeveria do ndihmojë në vazhdimsi kryeqyshatën botërore bektashiane për forcimin e mëtejshëm dhe konsolidimin e saj si qendër të gjitha bashkësive bektashiane kudo në botë. Sa po unjohet me një panoram të ngjarjeve kryesore të ditës së sotme, tvklan.al është adresa ku mund të klikoni me të tjera lajme, në korale nga vendi, bota, politika, ekonomia, sporti, kultura, e të ndiqni 24 orë live online në programacionet e televizionit ton, i cili vetëm pas pak do të vijojë me game show kutia të tjerë fituesi u presin tek Engeldemi. Bashkëpunim.